Pas akuzave ndaj shteteve të bashkura të Amerikës për mbështetje të terrorizmit, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka sulmuar edhe NATO-n. Duke shfrytzuar një fjalim në Këshillin Shkencor për Kërkime Teknologjike, Erdogan tha se mbështetja e aleancës duhet të ishte për Turqinë si një partner strategjik dhe jo për organizata terroriste. Bize diyorlar böyle Ne jemi aliat i NATO-s, por si mundet që ju mbështesni një organizata terroriste dhe jo ne? A mos vallë janë këto organizata terroriste aliatet e NATO-s? Kjo është e papranueshme. Këto organizata do të sulmojnë edhe ato vende që i mbështesin. Presidenti turk i akuzoi disa vende perëndimore për mashtrim pas pretendimit se nuk kanë dërguar armatime për disa organizata, por vetëm municione. Deklarata e Erdogan ishte në të njëjtën linjë me atë të ministrit të jashtëm turk Mevlut Çavuşoglu, i cili tha se SBA ka furnizuar me armë grupe si njësitë e mbrojtjes së Partisë Punëtore të Kurdistanit, një grup që Ankaraja e konsideron terrorist. Erdogan theksoi gjithashtu se NATO nuk e mbështeti Ankaran kur kufiri i saj me Sirin u kërcënua nga lufta civile e nisur 6 vite më parë dhe as tregoi solidaritet gjatë këtij viti, kur Turqia u godit disa herë nga sulme terroriste të grupeve si Shteti Islamik apo Partia e Punëtorëve të Kurdistanit.